Shkrimtari fitues i çmimit Nobel në letërsi, Orhan Pamuk, pohetohet nga shteti turk për fyerin e themeluesit të turqisë moderne, Mustafa Kemal Atatürk-u, dhe tallje me flamurin turk në romanin e tij të ri, Netët e Murtajës. Pamuk, i cili i mohon akuzat, e botoi librin në Turqi në muajin mars, i vendosur në një ishull imagjinar osman gjatë një shpërthimit të murtajes bubonike në fillim të viteve 1900. Ankesa e parë kundër librit u tha në muajin prill, kur një avokat akuzoi shkrimtarin se kishte nxitur urrejtje dhe armiqësi duke fyer Atatürk-un dhe duke u tallur me flamurin kombëtar. Një gjykatë e Istanbulit vendosi të mos e çojë kërkesën përpara për shkak të mungesës së provave, por avokati që ngriti çështjen, Tarkan Uluk, apeloi vendimin dhe hetimi është rihapur. Ligji 5816, sipas të cilit pohetohet Pamuk, synon të mbrojë kujtimin Atatürk-ut nga fyerja çdo qytetari turk. Nëse shpallet fajtor, Pamuk rrezikon deri në 3 vite burg. Shkrimtari u mbështet nga organizatat e fjalës së lirë në mbar botën, të cilat u kërkuan autoriteteve turke të mos e ndjekin atë penalisht. Sipas shoqatës mbar botërore të shkrimtarëve PEN, të paktën 25 shkrimtar u burgosën vitin e kaluar nga qeveria turke, numri 3 më i lartë në botë. Edhe shoqata turke botuesve u bëri thirrje gjithashtu prokurorëve të heqin dorë nga hetimi. Pamuk është ndjekur penalisht më parë për fyerje, pasi kishte përmendur në një intervistë vrasjet e armenëve dhe kurdëve në vitin 1915. Këto akuza ju hoqën në vitin 2006, në të njëjtin vit, kur Pamuk fitoi çmimin Nobel në letërsi, i vlerësuar si një autor që në kërkimin e shpirtit melankolik të qytetit të tij të lindjes, ka zbuluar simbole të reja për përplasjen dhe ndërthurjen e kulturave.